Subjektet që duan të shfrytëzojnë hapësirat e plazheve gjatë sezonit të verës duhet të aplikojnë në Elbania deri në 27 shkurt. Nga Durrësi, ministra e Turizmit Mirela Kumbaro tha se pas kësaj date nuk do të ketë afat tjetër për aplikime të reja, ndërsa sqaroi se për 4 muaj është punuar se si do të bëhet ndarja e parcelave në plazhe në mënyrë që të shmangen konfliktet. Janë në total 380 parcela publike të deklaruara si tilla për sezonin turistik të vitit 2022 dhe 1359 parcela të cilat janë të menaxhuara, të disponueshme për aplikim. Edhe subjektet që duan të kenë beach bare në zonat e plazheve duhet të aplikojnë për leje deri në 25 mars. Ministra Kumbaro tha se të gjithë subjektet që aplikojnë nuk duhet të kenë detyrime tatimore të papaguara dhe për këtë duhet të paraqesin një vërtetim. Jo vetëm për subjektet që aplikojnë rishtazi së vjet, por edhe për subjektet që kanë tashmë një kontrat 2 deri 5 vjeçare, që kanë detyrimin të paguajnë qiranën e radhës tek bashkia, nuk kanë nevojë të aplikojnë, ama kanë detyrimin të paraqesin vërtetimin që nuk janë debitor në sistemin e tatimeve. Kujtojmë se vitin e kaluar lejet për shfrytëzimin e plazheve u dhanë me vonesë, në një kohë kur kishte nisur sezoni turistik. Vonesat shkaktuan përplasje mes subjekteve që shfrytëzonin hapësirat e plazheve. Më i rëndi u shënua në Velipoj, ku nga konflikti për hapësirën e plazhit mbetën të vrarë 4 persona.